Është një ditë e bukur për qytetin e Durrësit, për qytetarinë e Durrësit, kësaj qendre të vjetër të krenarisë tonë kombëtare dhe të gjithë bashkisë së Durrësit. Është një ditë e bukur për demokratët, mbështetësit e tyre dhe aleatët tanë. Sot është dita kur shpallim kandidaturën tonë, kandidaturën e qytetarëve për një Durrës qytetar europian dhe modern. Me demokratët këtu në Durrës dhe anë mban Shqipërisë kemi premtuar një ofertë të re. Një ofertë të re sepse koha nuk pret më. Sepse njerëzit duan ndryshim. Të djathtë e të majtë në Durrës e anë mban Shqipërisë janë të pakënaqur me situatën. Ndryshimi vjen përmes ofertës re. Oferta re vjen përmes bashkimit të kontributeve më të mira, identifikimit të vlerave më të mira, reputacionit më të mirë, të bijve dhe bijave më të mira të Durrësit dhe shtrirjes së kësaj oferte si një zgjidhje, si një mundësi për të shpëtuar Durrësin, për të shpëtuar Durrësin nga dara e mjerimit, e arrogancës, e shtypjes, e pamundësisë, e papunësisë, e eksodit, e mashtrimit, që ka ardhur si e vetmja ofertë Edi Ramës dhe Ilir Metës dhe përfaqësuesit të tyre betonist këtu në Durrës. Oferta jonë e re ka patur disa personalitete dhe disa fytyra mbi të cilat është bazuar. Njëri më dinjitos se tjetri. Por zgjedhja e Partisë Demokratike dhe aleatëve tan, pas një rezervë, shkon tek një bi Durrësi, tek një vajzë Durrësi, tek një nën Durrësi. Ka një fytyrë emblematike e nisjes së re të demokratëve, të një intelektuale e kalibrit europian, akademike shkëlqyer, studiuese, politikane e dashur dhe admiruar nga dursakët dhe gjithë shqiptarët, administratore e sprovuar, bija juaj, kandidatja juaj dhe kryetarja ashme e Bashkisë Durrësit, Grida Duma. Po kthehem tek qyteti im i lindjes. Po kthehem sepse Durrësi e meriton t'i kthehet qytetaria. I kanë gjykuar dursakët si të frikshëm në votime dhe në zgjedhje, sepse të penalizojnë fort me heshtje në mënyrën më qytetare, atëherë kur nuk ka vlera. Unë jam e bindur që sot ne do fillojmë një etapë tjetër. Për Durrësin, për ato qytetarët që e ndjejnë të gjithë në gjak siç është, për ata qindra mira që kur kanë ardhur këtu e kanë parë si shpresë, do kthejmë shpresën e metropolit të dytë të Shqipërisë, të rëndësishëm. Fitoren që e meriton, Durrësi, duke i këthyër mirënjohjen Partisë Demokratike që ma dha shancin për të kërkuar besimin tuaj dhe e di që do t'a kemë. Faleminderit.